Sa bukur na ka dal nusja, Rejhan kërcen ka nga populore shqiptare në dasmën e saj. Si që e kemi thënë dhe pak ditë më parë, aktoria e njohur nga seriali Hercaj, ku luan dhe rolin e Rejhan e Brusain, u martua me basketbolistin Kedi Osman. Çifti mbajti një ceremoni në liqenin e Ohrit, vendlindjen e Osman. Tëftuarit kanë publikuar shumë video dhe foto nga dasma, por një moment që na pëlqeu shumë është ai ku aktoria turke shfaqet duke kërcyer me një këngë popullore shqiptare. Sa bukur na ka dal nusja, mashallah, mashallah. Dëgjohet në sfond teksa aktoria kërcen bashkë me partnerin dhe tëftuarit i shoqërojnë duke kënduar. Një moment me të vërtet shumë emocionues.